Unia Memronia, ich komme best me, noch nicht best me wie ja. Ich komme dritte Tadriet, jetzt auch frisch gesucht. Unia Sultan Hussein, jetzt auch frisch gesucht. Ich komme motion 45 Jahre, ich komme best me, schuchen. Ich bin Susanna, ich komme aus Zviet. Und ich weiß nicht, dass ich in Kosovo bin. Ich habe mir meine Familie, ich habe meine Lunte meine Familie. Das ist ja schön. Ich bin Kulinaria. Und ich bin nicht in Javitschar. Ich bin Jeredan, ich bin in Stadt. Jetzt bin ich in Kosovo mit Familie. Ich bin Semine, ich habe 15 Jahre alt und ich bin in Kosovo. Ich bin Martina Isini, ich habe 8 Jahre alt und ich bin in Kosovo. Ich bin 14, ich komme aus Kosovo, ich komme aus der Schweiz, ich komme nicht in die Mitte der Schweiz, ich komme aus der Pestmeite. Smoneike, Spatiet, Parmue. Ich komme aus Kosovo, Vet, Metchef. Korokseva in Kosovo, Kepak, Vestir. Pate, Janisa, Pak, Mosvilouas, Filimit, Jasmonu, Kon, Pak. Ich habe es hat. Mit Geschirr, ein Kupon. Von K. Wisch mir lieb. Lieb wird im Pack, sie kässt, tät ja nichts. Mir mor Pack, ich poth mir ja kurz rite, tät ihr mehr Pack, komm, permeet. Tschasch tut er da, er da nicht. Ich habe das Kapake, um Wischen zu Miete, um die Meine Schätzot Zwitzranke. Apo Kini Puntas. Um die Meine, ma Punkte nicht mehr Schalitz, um die Meine Tein Peschen, Evro, Dischka. Und dann habe Miete, Pak, Uschwelova. Und das Kurban Nire, mir sind zwei, mir schaut es, sind Porzin, Zoll, Podome, mir Schalitz. Se një shtepi me ndërtuve me shote së në smunës me qëndruve. Aja më ka një muë për stepe shumë. Pëncimi të qelë, ta qelë dherën, të zhvillan, mësan, mira. Burri po më përnën qështë si njështër, pak me djallë, a më të kishëm posë edhe pak ma shumë me arritë edhe ma mirë i shkonë. Si është kalim në sena, pak në shtirë është me gjithë punë. Po, unë punaj zidarë, maltërisoti, punë shtëpijës, qështu, qëka ka me remete. Marë edhe 12 metë që i kam, që me morë pak zanatë për babes, për vlasnive, qështës, smija janë pak 3. Po, që me morë zanatë pak, që mes me metë demela, mes me metë, pa mësu diqka. Unë i kam 17 vjetë. Qëllimi i jetës teme është një me gjithë një punë për me mujtë me mojtë kejtë familje. Po me nduna me mësua si vetë, si prindë. Mu mësua me mërë një shfarzanote, me posë diqka tarmet për veti. Po kjo i rrimë do të mësuat pak. Për me e pak
për shukët, pak për vlohët, pak për kujshive, qashtot për me orë, për me arritë, për femine tina. Tiu, tiu, zogi vogël, tiu, tiu, qana po këndonë. Unë sinon, mund unë amë ishti me pos punë, po me nëjë me aikë për shamëll ato të kja me ecëve për para me më zvilluë, më zvillu. So kërkrejt të dynjoja që jo është me ecë për para. Ajo, gjurë, makro, pëmë, këtë të rinjë në kanë qëfë. Mu, më mësu, më bëmësu se kanë qëfë më mësu së mi tjërë. Më bëllëqenë matematikën gjë e shqipa edhe lecimi. Hajde, ardi janë, hajde mi, hajde një pogotri, hajde një, hep. A përshkane të gjëshja? Pas shef, kam qef me pas për shamu një pun ose diçka më mirë që më ndimu qirëve. Po, normalisht edhe mësë me fridzu këtë kohë, mështë në shpejnë, shpejnë, shpejnë. Mirë? Se në shpejnë s'ki që ka banë qatë më ndjesë e kërinë tonë pun që a i ki, s'ka dhe të mdoja, po tani vishë në shpejnë. Po, me rëndësimi ndimu dhe pak qirëve, se vishë për vetëm këshu kohë vesh vetës, nuk është ku me di qëfarë? Puna. Më pëlqen puna. Kam qef me punu se jam rrëshkjen për me punu. Qisha pas qef me punu, qëfarë dënë? Vesh më kom punë, që kam qef me nëshpe. Po, mi e benone, mi e nëshqë. Po, unë e sinon, mënë unë amishti që ka të mija me punu, thmine me djelë, me hecë thmija për para. Unë e jam punëtor, unë nuk e këqyri se qka punoj, tek punoj, e këqyri i dorën, më një apru thmive i dorën, që mësë me dorën me lypë, më koni kënaqë thmija pi prindit. Ne me atë mundësien tonë, qka mujna me arritë, arritëm qka s'mujna, qështër. Mi pas post kushtet e qikave thmija, normal i kisha bollo në qëta gjonat, që sigur përpor, na përpor asë këna post shkollë, se qështë të gjithëherë i në konë mrapa i në konë, ta shë i në kotë mive tonë, këtë në përshkollë janë. Unë e këmë shtëpijen, jetoj me shoqe, jetoj me fëmijët me, jam i vetë i gjoshti, kur ka puna, punojna, se këshirë me i madhë i vogullë, më qka ka punojna. Qysh nga kejtë zemra gëngë e kam, se më të rajtë. Pse ditë edhe nere e shot që shumë, gjithë kam frikë gjdo sen i tutën e gjdo sen i tutën. Pse thotë mësë pe baj keqë, mësë pe baj ashtot, jo mësë po baj nëj sen, nëj problem, nëj diçka. Po dhe lashiti pak, e kështu bilo gjithë edhe nere pi frikë gjdo se kam. Po në një vetën si e shkali, në vendin tëmë Kosovë, për të Kosovës, nësë kam ku dalë. Po e një vetën mirë, nuk kam problem me asë konë në Kosovë. Jumë rritë në Kosovë. Edhe në Kosovë janë tënët. Mira të zogët janë edhe qëtu. Na kemi qefë me posë edhe ma shumë, posë për mune me arritë. Po e me punën, që për ne jam i knaqëm. Vetëm në të vazhdojët pak se qështot jam i knaqëm, sa mësë mi është i dorën dikujë.